futbolli, loja e revolucionarëve dhe e magjistarëve. Një ëmbëlsi që flet për heroizëm, pasion dhe kohëra që kanë lënë gjurmë. Së bashku, le të zbulojmë 10 figurat më të fuqishme në historinë e futbollit. Pele, braziliani që u shndërua në legjendë. I thirrur mbret i futbollit, ai ka shënuar mbi 1000 gola në gjithë karrierën e tij. Diego Maradona, një talent i pazakont që ëndëronte për një botë më të mirë. Ai ishte simbol i Argentinës dhe i futbollit në të gjithë botën. Lionel Messi, lojtari i cili ka shkruar historinë e Barcelonës. Ai është fituesi i 6 herë i topit të ardhë dhe një nga futbollistët më të mirë në historinë e lojës. Cristiano Ronaldo, portugezi me një vullnet prej çeliku. Ai është i pari futbollist që ka fituar topin e ardhë në 4 lige të ndryshme. Johan Cruyff, lojtari dhe trajneri holandez që revolucionarizoi futbollin. Ai është themeluesi i futbollit total, një filozof i lojës që ka ndikuar në të gjithë botën. Franz Beckenbauer, gjermani që u bë simbol i futbollit. Ai ishte i pari lojtar që fitoi Kupën e Botës si lojtar dhe si trajner. Michel Platini, francezi që u bë ikonë e futbollit. Ai ishte një nga lojtarët më të mirë të epokës së tij dhe është një nga futbollistët më të mirë në histori. Zinedine Zidane, francezi që u shndërua në një nga lojtarët më të mëdhenj të futbollit. Ai ka fituar 3 herë topin e ardhë dhe është një nga lojtarët më të respektuar në botë. Ferenc Puskas, hungari që u bë një legjendë e futbollit. Ai shënoi më shumë se 700 gola në karrierën e tij dhe është një nga lojtarët më të mirë në histori. Lev Yashin, rusi i cili u bë portieri më i mirë në historinë e futbollit. Ai është i vetmi portier që ka fituar topin e ardhë dhe është një nga lojtarët më të mirë në histori. Këta janë 10 lojtarët më të fuqishëm në historinë e futbollit. Ata kanë lënë gjurmë të pashlyeshme në zemrat e tifozëve dhe në historinë e lojës. Ata janë heronjë të futbollit, lojtarët që kanë ndryshuar botën me fuqinë e tyre. Këta janë futbollistët që kanë bërë historinë.